Miq të emisionit 05, jemi sot këtu te rrethrrotullimi i magjistrales Ferizaj Lipjan, kemi ardhë për hapjen e pikës tretë Best Market. Vazhdojmë brenda dhe japim klientave shpërblime. Përshëndetje. A kisha mujtë me ta bo një pyetje? Ku je informu për hapjen e Best Market? Në rrjete sociale. Na sot kemi vendosur me ta jap një kupon me vlerë 25 euro prej Best Market, që mundesh me shfrytëzu menjëherë. Pjesëmarrje e mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Dashtu me ju pyet se prej ku je informu për hapjen e pikës tretë Best Market? Prej emisionit 05. Emisioni 05. Sot na kemi vendosur me ta jap një kupon me vlerë 25 euro prej Best Market që mundesh me përdor tash. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe jo. Përshëndetje. A kisha mujt me ta bo pyetjen se prej ku je informu që është hap pikë e re e Best Market? Prej emisionit 05. Po në rrjete sociale. Sociale. Sot na kemi vendosur me ta jap një kupon me vlerë 25 euro prej Best Market që mundesh me përdor që tash. Urime. Urime gjithashtu. Na sot e kemi marrë një bukuroshe të vogël edhe kena me pyet se ku u informu që u hap pika e re e Best Market. Kush s'ka tregu që u hap pika e re? Mu më punon halla dhe më ka tregu që një muj që ka më hapë Edhe sot. ti ka ardhë me blej këto. Po. Na sot kena me të jap një kupon me vlerë 25 euro, merre shpirt. Edhe mundesh me shfrytëzu me blej çka dush ti. Faleminderit. Faleminderit ty.